Në fshatin Mateç të komunës së Likovës, sot do hap zyrtarisht qendra e parinore në nivel komunal, e cila për fokus do ta ketë rinin e kësaj komune. Drejtori organizatës CID, Nami Isako, theksoi se në vitin 2020 u formua ligji i parë për punë dhe pjesëmarrje rinore, ligj për të cilin është parapar të hape qendra rinore në për çdo komunë të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Komuna e Likovës është komuna e 9 dhe vetme në nivel nacional që ka qendër rinore. Komuna e Likovës në krye me kryetarin Erkan Arifi kanë qenë mbështetësit kryesor për hapjen e kësaj qendre. Tash sot më tej kemi mbledhën për arsye se kemi hapur qendrën rinore, e cila parashifet në bazë ligjit për pjesëmarrje politike dhe pjesëmarrje rinore, ligji i cili është sjell në 2020 në janar, edhe çdo komunë duhet të ketë paqet të qendrën rinore. Fatmirësisht për neve, komuna e Likovës pati vullnet që të hapim qendrën rinore lokale dhe me mbështetjen e tyre kemi hapur qendrën e parë në nivel nacional që është në komunën rurale. Përveç kësaj qendre kemi edhe qendrën e dytë rinore, që funksionon gati se 14 vite në qytetin e Kumanovës në multikulti, që është vetëm së njohshëm për gjithë. Në këtë qendrë rinore zakonisht do të ketë aktivitete për tri, dhe target grupa e neve do të jetë domthonë tri me shkollën fillore dhe shkollave të mesme. Mirë po, do të jenë edhe grupat më vjetra. Kjo qendër do të jetë si lloj hubi për gjithë, ku do të munden të kenë aktivitetet të tyre të kryjnë këtu, mirë po gjithashtu të kenë edhe mundësit për ma shumë me mësu. Sa e mësimi jo formal, që ka është do me thonë, që ka e bojmë ne këtu, nuk bojt në vendet në tjera. Për atë ashtu jemi këtu. Në basë për vojës që kemë qytetin e Kumanovës, definitivisht a diçka që a bojë shumë se numri është në rami e trive, fatkecisht. Mirë po besojmë dhe shpresojmë me aktivitetet e tona dhe me planin që kemi për të mbajtur rit në farë mënyrë për të ngrit kapacitetet e trive në nivel lokal, besojmë se do t'ja arrim të kemi aktivitetet këtu. Nuk isha thonë se problem kishte me qenë për këtë funksionimin e kësaj qendre rinore numri 3, mirë po më tepër kishte me qenë se komuna e Likovës i ka 11 fshatra që kanë nivel rural dhe 11 që kanë pjesës malore. Problem kryesor ndoshta do të ishte transporti për me marr pjesë street e gjitha fshatrave këtu. Mirë po, për atë arsye do të ketë qendër, do të ketë si qendër rinore mobile. Se kemi mbështetjen e kryetarit edhe shkolla ndryshme, se përveç aktivitetit në qendër rinore, ti kemi edhe aktivitete mobile. Gjithsesi në shkollat fillore dhe shkollën komunale që kemi, ti kemi edhe atje aktivitetet, por vetëm në arsye që të jemi më afër trive dhe të jemi zonë i trive. Jo vetëm në nivel lokal, por në nivel nacional të përcjellim idetë dhe çka ka nevojë të rritë në komunën sonë. Në bazë përvojës që kemi në qendrën rinore në Kumanov, aktivitetet janë ndryshme. Prej aktivitetet që kanë rekreative, vetëm vinë shoqërohen të rritë këtu, vetëm të shikojnë ndonjë film apo të kemi board games, do të kemi edhe aktivitetet edukative, çka do të mbohen në bazë projekteve të Këshillit Evropës, në bazë kompasit, për arsye se të rrit definitivisht kanë nevojë për më tepër integrim në shoqëri, mirë po të shohin se si mendojnë të rrit e vendeve të ndryshme. Në bazë nëse përdorim me një allçan kompas, atëherë shohim shumë më mirë se është shumë më lehtë edhe për neve të kryejmë aktivitet, mirë po edhe për ato ta shohin çka është bota jashtë Maqedonisë së Veriut, mirë po çka është bota në bazë jashtë komunës tyre ku jetojnë. Sa shumë e rëndësishme edhe kjo ta shohin. Kryetari i komunës së Likovës Erkan Arifi theksoi se është e para qendër në nivel të komunave rurale në nivel të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku shprehi falënderim ndaj shoqatës CID dhe ambasadës së Holandës dhe Unionit Evropian, pa të cilët nuk kemi pas mundësi të ishim këta që jemi ku jemi sot. Sot është një akt solemn në hapjen e qendrës rinore në komunën e Likovës. Është e para qendër rinore prej komunave rurale që hapet sot në komunën tonë, këtu në fshatin Mateç, dhe së bashku me shoqatën jo qeveritare, të cilën e udhëheq zotri Nami Isaku, të cilën është si projekti fituar nga Unioni Evropian, ambasada e Holandës, bëm hapjen solemne të qendrës rinore. Me këtë akt bëjmë një punë të hajrit për rinin tonë dhe për hapat të cilët na presin në të ardhmen. Kjo qendër rinore do punojë nga ora 10 paradite deri në orën 17, do të thotë pasdite, dhe do jetë aktive, ku janë të punësuara dy vajza të reja, të cilet janë profesionalisht të ngritur shumë, dhe rinia e komunës tonë mendoj që do e shfrizojnë në maksimum për arsye se do kemi edhe koordinimet të ndryshme në nivel të fshatrave të tjerë të komunës tonë, me çka dhe do vazhdojmë edhe në fshatrat e tjerë të hapmi qendra rinore për arsye se fshatrat e tonë në vi janë pak të shpërndarë, dhe besoj që në atë kuptim dhe e arrim qëllimin të cilën e kemi. Duke pas parasysh se në fshatin Mateç ka ekzistuar shtëpia e kulturës edhe para vitit 2001 dhe si qendër kulturore
të cilën e njeh Ministria Kulturës dhe Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut, është shtëpia e kulturës këtu ku jemi tash këtu. Në këtë hapësir, në këtë objekt, në këtë godinë, do të thotë, kanë investuar edhe Unioni Evropian, edhe Ministria Kulturës, Komuna e Likovës dhe objekti mbrapa shtëpisë së kulturës, e cila është objekt të cilën e financon Ministria për Punë dhe Politikë Sociale. Dhe këtu e kemi kulturën, këtu e kemi rinin dhe për atë arsye bëm hapjen e qendrës rinore. Të rinë të këti vendi u gëzuan shumë hapje së kësaj qendre dhe theksuan se do të shfrytëzojnë qendrën për aktivitetet të ndryshme. Aktivizimi të rinjve është baza më e fort për një të ardhme të sigurt. Të pranishëm në këtë eveniment ishte zëvend drejtori Agjensionit për Rini dhe Sport, zotri Isak Lazami, drejtor të shkollave filore dhe të mesme të komunës e Likovës, nxënës dhe qytetar të qyteteve të ndryshme, si dhe nxënës të shkollave filore dhe të mesme të komunës e Likovës. Po, ne si nxënës, do më thëmë njena shumë të gëzum për hapjen e kësaj qendre, se besoj që kena pas shumë nevoj për një kësiloj qendre në fshatra tona. Sa keni me shfrytëzu këtë qendre? Po, unë personalisht besoj që kam u antarësu këto dhe do të marrë pjesë në aktivitetet që bohën këto. Po, besoj që po, se shohë që shumica e nxënësve janë të interesuar për mu antarësu. Besoj që do të shfrytëzojmë shumë, sepse është qendra e parë që është hapë, qendra rinore e parë që është hapë në hapësirë rurale. Ka pas nevoj dhe shpresojmë që të ketë aktivistë tjerë, nxënës tjerë.